Për baba Agjiu, si figurë e këtij fshati, dhe duke parë veprën e tij të madhe, ne e vëmë këtu në mes të fshatit për t'i dhënë atë vlerë këtij fshati që ka nxjerrë një djalë të shkëlqyer si baba Agjiu, i cili ishte një shenjtor i Zotit, ka qenë në ndihmë të gjithë këtyre njerëzve, po të mbetesh hatri edhe të tjerëve. Prandaj e vendosëm këtu. Jo ta marrë unë, kështu që ne lam të vendi ku ka lindur ai. Vepra dhe puna e tij nuk e pati ju, nga këta gjithë ta besimtarë që kanë ardhur, ai ka qenë ndihmë 190 dhe sa kanë ndruar jetë, u ka qenë ndihmë këtyre njerëzve. Në çdo hall që kanë pasur. Kështu që edhe ne edhe falenderojmë të njerëz që janë ta besimtarë sot, për të nderuar këtë figurë të Bektashit. Atyre është folur? Ka si gjë, vetëm ajo që ka thënë kryeministri Shqipërisë. Kur të kemi, do të njoftojmë gjithë. A jeni bindur se do të themelohet shteti sotëm? Ka mundësi të shtimë, edhe për 100. Lutë.